Selamu alikum, shikues të ndëruar. Mirë se takojmë edhe sonte në emisionin Kolazh Javor. Do t'ju sjellim përmbledhjet të javore nga emisionet që u realizuan gjatë javës në televizionin ton. Fillojmë nga dita e hënë, përsjellur dy përmbledhje të para. Puna e besimtarit nuk humb asnjëherë, prandaj ky është motivi i cili e bën atë që të punojë dhe të angazhohet vazhdimisht që të bëjë vepra të mira. Ndërsa këto vepra ai mundohet t'i shumëfishojë atëherë kur nuk e sheh askush përveç Zotit. Përfitimi nga punët e mira ishte pikërisht tema që trajtoi Hoxh Sedat Islami. Ndërsa në anën tjetër Hoxh Nis Rama në emisionin Çka thot feja ka folur për shkaqet që na mbrojnë nga dënimi i varrit. Siç thot Hoxha, besimtarët duhet të jenë të gatshëm çdo herë për momentin e vdekjes, nga se ajo mund të ndodhë në çdo kohë. E këtë e din vetëm Allahu. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Allahu do t'i udhëzojë me besimin e tyre. Ose në kaptinën El Asr, ku Allahu është betuar në kohën wal Asr, innal insana lafi khusr, pasha kohën vërtet njeriu është në humbje, illa alladhina amanu wa amilu salihat, me përjashtim të atyre që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira. Pra, besimi dhe kryerja veprave të mira janë dëshmia më e mirë se besimtari është i udhëzuar. Është një element i cili identifikon të udhëzuarin prej të pa udhëzuarit. Nga kjo, ne kuptojmë se identiteti besimtarit nuk ka të bëj me manifestime të rreme, nuk ka të bëj me manifestime superfaqësore. Identiteti besimtarit kryhet duke e dëshmuar atë, ose manifestohet duke e dëshmuar atë në praktik. Veprat e mira janë të rëndësishme për shkak se ato në një farë forme tek besimtarët nxisin edhe një garë të lëvduar. Nuk kemi të bëjmë me atë se kush do të bëj më shumë e kush do të bëj më pak, por se laramania ose shumëllojshmëria e veprave të mira bën që besimtarët të garojnë se cili do të triumfoj më shumë me kënaqësinë Allahut të barëkë o tala, cili do të bëj Zotin më të lumtur. Pra i gjenë tek bëjnë vepra nga më të ndryshmet, nga më të mirat, sincerisht vetëm për Allahun të barëkë o tala, vetëm e vetëm që të arrijnë kënaqësinë e Allahut të barëkë o tala. Namazi besimtari, pra tek namazi se veprën e mirë, besimtari arrin që të përfitoj dhe një mirësi tjetër, një dobi tjetër, e kjo ka të bëj me larjen e tij nga mëkatet. Brëndësia e tij, karakteri i tij, marrin një trajt të bukur për shkak se ai e para ndalohet paraprakisht nga mëkatet dhe e dyta ka veprat e mira të cilat shërbejnë se pastrim i brendshëm për të pejgamberi alayhisalam e ka marrë shembull namazin, i cili ka thënë ngjan një lumin e cilin po të lahesh 5 herë në ditë, nuk ka mundësi që të mbetet asnjë njoll. Prandaj Ibn Qayyim rahimullah ka përmend se njeriu është mirë. Kjo është një pishkaqeve të përgjithshme që para se të bie të flan, të llogarit vetën e tij për ditën që ka kaluar. Çfarë ka folur gjatë së dite? Çfarë ka vepruar gjatë së dite? Si është sjellur me të tjerë gjatë së dite? A ka qenë i mirë? A ka qenë i dobishëm? A ka qenë i sjellshëm? A ka qenë i moralshëm? A ka qenë i kujdesshëm? Ai ka kryer obligimet që i ka ndaj Allahut? Dhe ai ka kryer obligimet që i ka ndaj njerëzve në përgjithësi, prindërve, familjes së tij e kështu me radhë. Dhe në qoftë se gjen se gjatë ditës ka bërë një vepër jo të hijshme, jo të mirë, ka folur në fjalë që ndoshta nuk është fjalë e pëlqyer e kështu me radhë, dhe që nuk do të kishte dëshirë që atë fjalë apo atë vepër ta mirëte me veten në botën tjetër, le të pendohet Zoti Ibn Qayyim rahimullah. Le të pendohet një pendim i cili më të vërtet i ashlyen mëkatet e ditës. Nuk nënkupton që njeriu të pendohet vetëm nga shikimi në të ndaluarën, të pendohet nga dëgjimi e asaj që është ndaluar, kanë dëgjuar ndoshta për gojim, kanë dëgjuar bartje fjalësh, kanë dëgjuar fjalë të pahishme, pendohet për mëkatet që i ka kryer me vesh,
pendohet për gjuhën që nuk e ka përdorur si duhet, ndoshta ka fol fjalë pa ikme, ka përgojuar, ka bardh fjalë, ku e din? Pendohet për gjitha këto. Por edhe pendohet edhe për punët e mira. Jo pendim që nuk kupton të ndaluarit dhe të larguar nga punët e mira, larg asaj. Jo të pendohet nga punët e mira se ndihet keq pse është fal, larg asaj. Kjo s'bën të ndodhë asnjëherë, por pendohet për shkak se ka pas mundësi ta bën më mirë. Ka pas mundësi ta kryen detyrën edhe më bukur, edhe më drejt. Prandaj edhe për këtë pendohet. Njeriu që vritet në luftë në rrugt të Allahut Azza wa Jall është i mbrojtur nga dënimi i varrit. Madje është i mbrojtur nga pyetjet e varrit. Njeriu që është vrarë për ta mbrojtur, për ta mbrojtur fenë e tij, për ta mbrojtur vendin e tij, për ta mbrojtur pragun e shtëpisë së tij, për ta mbrojtur nderin e familjes së tij, për ta mbrojtur popullin e tij. Ai që është vrarë këtë rrugë, ai që është vrarë në emër të Zotit, ka se Zoti e ka obliguar. Pse ka dalë në luftë? Jo për famë, jo për autoritet. Po ka dalë në luftë për hir të Zotit, se Zoti e ka obliguar ta mbron vendin. Zoti e ka obliguar ta mbron familjen. Zoti e ka obliguar ta ruan tokën e tij, ta ruan pasurinë e tij. Allah e ka obliguar. Dhe ai përgjigjet kësaj thirrje të Zotit që ta mbron këtë vend, këtë popull dhe vritet në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Vritet duke mbrojtur vendin e tij dhe shtëpinë e tij dhe familjen e tij dhe popullin e tij dhe nderin e tyre. Vritet. Ky është shikuar ndëruar, ky është i kursyer edhe nga pyetjet në varr, edhe nga sprova në varr, edhe nga dënimi në varr. Si çdo javë edhe të martën e kaluar u realizua emisioni duke kërkuar përgjigjen në pyetjet të shikuesve, ju përgjigj Hoxh Lukman Hoxha, ndërsa në emisionin Edukimi i Fëmijëve Hoxh Ahmed Kalaja ka folur për mënyrën se si duhet ushqyer besimin tek fëmijët. Prej rregullave tek meshkujt është që është urrejtur dhe madje është transmetuar një hadith që unaza nuk ka drejtë të bartet në gishtin e mesëm, e asë në gishtin të reguës. E aqë më pak dhe më thonë në gishtin e madhë. Por, më e mira, si që thëtë që i këthemini, është që të bartet në gishtin e vogël, ose në gishtin e unazës. Kjo, dhe më thonë, sa i përket burave dhe këto janë ato regullat specifike në aspektin e dispozitës. Ndërsa, te gratë, qoftë ai në gishtin e madhë, qoftë në gishtin e vogël, të reguës, mesëm, e kështu me radhë, ma dhe dhe në gishtin e se cilin gisht, do të thot, nuk ka ndonjë ndales në aspektin fetar nësë ajo është pjesë e stolisë së gruas. E parimisht, duhet se cili bashkëshort buri edhe gruaja t'i di obligimet dhe të drejta që i takojnë. Dhe për këtë mund t'i referohen, do të thonë, shumë referenca. Kemi emisione, kemi libra, kemi shënime të shumë ta që tregojnë, domethënë një shënim në internet obligimin ndaj burrit, obligimin ndaj gruas e kështu me radhë, mund t'i gjej domethënë nëse i intereson në mënyrë të detajuar. Në këtë rast burri domethënë i dëgjon të tjerët, nuk e dëgjon gruan, sigurisht që nuk është në rregull kjo, pse se personi që e ke bashkëshort pjesë të jetës, partner i jetës, është më meritori për të trajtuar qoftë edhe problemet, qoftë edhe analizat, bisedat, shqetësimet, brengat e kështu me radhë. Përshëndetja përdore me vajzën e haxhes, vajzën e tezës dhe gjitha femrat jashtë atyre që ka lejuar Allahu, sikur që është nëna, vajza, mbesa, halla, tezja e kështu me radhë, do të thonë ato të rrethit të ngushtë, dispozita islame e ndalon përshëndetjen përdore. Dhe ajo që ka bërë më herët, ndoshta është për shkak rrethanave, ka konsideruar që edhe pse ndoshta si koncept është pajtuar dhe ka pranuar këtë rregull, por i është dëshur që një ndryshim rrënjësor i jetës, sikurse që shkuarja në haxh, dhe padyshim shkuarja në haxh edhe për atë që shkon, por edhe për të tjerët që janë përreth, dihet se duhet të bëhet një ndryshim, është një rrethon e re e jetës. Dhe ka vendosë që pas haxhit pra ta zbatoj këtë regull që është desh ta praktikoj edhe më herët. Andaj, familje tona, rrethet tona, duhet të mëson me këtë regull. Zoti, si absoluti, si shumë i dashur, si shumë i mëshirëshëm, si një zot i cili ka ndorë gjithë shka dhe që meriton të adhurohet, kaq i mjafton fëmijës.
Dhe këto nuk është kusht japësh si ti thash un tani 1 2 3 4 5. Njëri tregon se Zoti është shumë i dashur dhe jep disa aspekte pse Zoti është kaq i dashur me robët e tij. Njëri tregon se Zoti është shumë i mëshirshëm me robët e tij dhe jep disa aspekte në momente të caktuara, një video diçka që fëmia kupton sa i mëshirshëm është Zoti që i ka bërë krijesat kaq të mëshirshme. Në moment caktuar do të tregosh se Zoti është shumë i drejtë dhe nuk bën padrejtësi Zoti. Nëse neve na ndodh diçka, faktikisht e kemi bërë vet fajin. Dhe jep një ngjarje, jep diçka që e përshtat me si ilustrim, po. Si ilustrim, nëse do të paraqitesh momentin që Zoti është absolut i gjithfuqishëm, paraqet diçka tjetër ku tregon madhështinë e krijimit të universit apo diçka e tjetër që fëmia kupton se Zoti është kaq absolut, kaq madhështor. Të gjitha këto duhen ushqyer tek fëmia me dashuri. Të gjitha këto duhen ushqyer tek fëmia me atë dëshirën që edhe fëmia të jetë pjesë e kësaj gjëje, domethënë. Për pas të kalim tek shtyllat e islamit, që ose do i themi kështu, do më thënë, përshumë, si do të i trajtojmë profetet tek fëmijët tanë? Me dashuri, pa. Zoti i përzgjodhi në mënyrë që njerëzit të dinë si të orientohen, të dinë si të komentojnë fjalën e Zotit, kanë qenë mësuesit, jep disa fragmente nga jetët e profetve, se si ata kanë sakrifikuar, se si ata kanë bërë më të mirë në mundshme për popujt e tyre, thon i ushqen fëmijët me dashurinë për profetët në përgjithësi dhe normalisht pastaj ne si muslimanë edukojmë që referenca jon është Muhamedi alayhisalatu sallam. Ai lidhet edhe me që fëmia domethën filloi dhe ta ndjej. Kjo nuk bëhet në një moshë të hershme, po në momentin që ai fillon dhe i kupton gjërat e tjera, e din që siç kujdeset nga frika se babi nuk don që un ta bëj këtë punë, atëherë ne duhet t'i japim atij një ndjesi tjetër që nëse Zoti kujdes, kjo i dhronë Zotin, Zotin po nashe, Zotin e kemi mbi kokë, a i, eti, do më thënë gjithmonë duke përshtatur, duke ja përshtatur moshës, duke ja përshtatur zhvillimit mendor, dhe duke ja bërë këtë gjë sistematikisht, kjo është rëndësishme. Dhe më pas kemi, si të fundit dhe xhenetin dhe xhenemin, edhe kjo ka delikatesën e vetë, apo jo? Absolutisht, sidomos çështja e xhenemit, se çështja e xhenetit, edhe është delikate, sepse nuk duhet ta çojmë fëmijën në një botë iluzionare që të dalin përfundime apo mirë si puna e disa grupimeve të caktuar apo sekteve të caktuar që ushqejn tek fëmijët aq keq ndjesinë për parajsën saqë varen fëmijët në litar se do të shkojnë parajsë. Fëmia vazhdimisht duhet të bëj përpjekje që të bëj mirë prindërve të tij. Ai duhet të flasë fjalë të mira dhe të shërbej pa pritesë. Këtë mesazh e përcolli Hoxh Ismail Bardhoshi në emisionin Të drejtat në Islam. Ai foli për normat e sjelljes me prindrit, ndërsa Hoxh Muhammed Dërmaku edhe këtë javë trajtoi problemet e shikuesve në emisionin e Drejt për Drejtë së mërkurës kam një problem. Prindërve duhet të flasë me fjalë buta të ëmbla dhe duhet të eliminojmë çdo lloj shprehje që të regon ashpërsi, kritik, mos grejmë zërin dhe i prindrëve. Ka njërë që e grejmë zërin kërë flasim e prindrët, u fjallë flasin ashpër, u flasin vrajt. Kjo është sjellje e keqe. Dhe kjo është formë mos bindjet e prindrëve. Ti gjësh prindrit me vëmendje. Kur të thrasim prindrit, ti përgjigjesh thirrjes tyre me shpejtësi. Kur bashkëpiziton me prindrit, ti gjesh me vëmendje, të kthehesh me fytyrë nga prindrit, të mos u ndërpresësh bisedën, të mos hahesh me ta në bisedë, të bësh kujdes, të mos i përgjeshtrosh prindrit, të mos e refuzosh bisedën e tyre, të mos kundërvihesh bisedës së tyre. Kur ham ushqim, të mos e zgjasim dorën për të filluar ushqimin para se të fillojnë ushqim prindrit. Kur ecim gjatë ditës, të mos ecim përpara prindërve, po të lëmë prindin të ecë përpara dhe të ecim pas tyre. Ndërsa gjatë natës, për shkak të rreziqeve, të ecim para prindrit, që ne të përballim me rreziqen dhe prindi vjen pas. Sidomos kur rruga është e errët apo kur rruga është e vështirë, ndërsa nëse rruga është siç janë rrugët e qytetit tashmë të ndriçuara, rruga është e qartë e drejtuar, atëherë përsëri i lëm prindin që të ecë përpara në shenjë respekti për ta. Pra këto janë disa gjëra me të cilat njeriu tregon respekt për prindërit, por ka edhe gjëra tjera, këto i përmenda sa për shembull.
pra tu shprehim dashamirësi prindërve. Dhe prindërit e dinë se si me forcu lidhjet me fëmijët, se si me i nxitur fëmijët që të respektojnë prindërit. E kemi përmendur edhe herë tjera që pikë së parë një duhet që burrë e grua të respektojnë prindërit e tyre në mënyrë që pasaj të respektohen nga fëmijët e tyre. Se në qofë se çifti nuk respektojnë prindërit, atëherë dhe fëmijët e tyre, mbase do të vinë një kohë dhe nuk kanë për t'i respektuar, se ç'të bësh ke për të gjetur. Pastaj përpiqen prindërit që t'i ushqejnë fëmijët me edukatën e respektit ndaj prindërve, xhimit të prindërit dhe dëmshurisë ndaj prindërve e kështu me radhë. E keqja çon tek e keqja. Udhëzimi e sjell udhëzimin, por humbja e sjell humbjen. Natyrisht pra ne, sa më shumë që të thellohemi në mëkate, është më rrezik që mëkatet të na çojnë drejt kësaj ku ka mbri ky ish vëllapi i themi, sepse nëse ai thot se nuk ka Zot, nuk kemi të drejtë ta quajmë vëlla, sepse është mosbesimtar në këtë rast dhe këtë pa kur far dileme nga askush prej njerëzve të dijes, ndryshe nuk mund ta thot. Pra një njeri i tillë është renegat, është i dal nga besimi, është pra njeri që nuk i takon më të quhet musliman, gjersa shprehet kësisoj dhe gjersa ai edhe heq dorë pra nga besimi i tij i mëparshëm. Allahu xhalla xjalaluhu këto i jep këto të mira dhe ato të mira janë për besimtarët, por krahas besimtarëve. Në kurizin e besimtarëve të quaj mund të ushqehen dhe të shfrytëzojnë ato begati dhe të mira edhe të tjerët në këtë dynja. Ato janë për besimtarët, por mund të shfrytëzojnë dhe të tjerët. Ndërkësh në ahiret, ato do të jenë ekskluzive për besimtarët, pasi në ahiret të mira të Allahut, ku do të jenë tjetër posë në xhennet, aty pra kushdo që mund të përjetoj dhe shijoj ato të mira, sigurisht se është prej banorëve të xhennetit dhe nuk ka mundësi që ato të shfrytëzojë dikush tjetër që nuk është meritor për të qenë në xhennet. Me fjalë të tjera, një njeri pra kur ka thënë se nuk ka Zot, atëherë mos pyet për gjëra të tjera. Ai që është në strehimin tënd, ai që të është dorëzuar, ai që ka lënë babë dhe nën dhe ka ardhur te ti për të jetuar, ke kujdes sepse je njeri, je i dobët. Mund të shkoj mendja ndonjëherë se ke fuqi mbi këtë të dobtin dhe mund ta maltretosh atë. Mund ta trajtosh si një të burgosur. Të veprosh në të çfarë të duash dhe atë egërsinë njerëzore që ndonjëherë prej lindjes e deri në këtë moshë e ke pasur në zemrën tënde dhe nuk ke mundur asnjëherë ta shfaqësh, as në lojë fëmijërore, as në lojra të rinisë. E asë në ndënjë armisi, me ndënjë njeri, me ndënjë fëmi, me ndënjë shok, i cili të kanë ngasmuar, e ke gjetur mundësin që këtë të veprosh tash me bashkëshorten, me atë që ndonë shtratin, që atë të rahësh, atë të keshtrajtosh, atë të kërcnosh, ma dje, deri edhe me vrasi. Ti shkaktosh probleme, dhunë psiqike. Nëse njeriu mendon se Zoti është një dhe për këtë nuk ka dyshim, mirë po nëse në këtë rast beson që ka dhe fuqi tjera mbi zotruese, atëherë kjo nuk i bën dobi. Kështu u shpreh Hoxh Mustafa Tërniqi në emisionin Kushtet e Besimit, ai foli për beshtytnitë. Nga një anë, njeriu e pohon se ka një Zot, e pohon se ka një krijues, e pohon se ky Zot dhe krijues i vetëm duhet të adhurohet. Mirë po i shoqëron ati i shok në besytni të ndryshme, në fjalë të ndryshme dhe në adhurime të ndryshme. Pikërisht për këte, ne faktikisht kemi folur se çfarë e cënon tauhidin. Tauhidin e cënon kufri, në të njëjtën kohë edhe shirku. Kufri është të mohosh ato gjëra të cilat i ka pohuar Allahu subhanahu wa ta'ala në formë të prerë dhe të drejtë për drejtë,
në ajetet kuranore, ose ne ka të rëgu pejgamberi Muhammed, alihi salatu vë selam, si që janë kushtet e imanit, kushtet e besimit, nëse njëriu mohon njërën prej tyre, ose që të gjitha, ose pjesërisht njërën prej kushteve të besimit në ato argumente, të cilet janë fare të qarta, atëheri njëriu meriton të dalë prej fesë ti, edhe pse ndoshta në një kënd vështrim, a ti i duket vetja si musliman. Ai që sjell fatin, ai që sjell shërimin, ai i cili të largon nga magjia, ai i cili të largon nga syri i keq, ai i cili të largon nga njerëzit e këqij, ai i cili të mbron, ai i cili të ruan, ai i cili ta sjell furnizimin, ai i cili të sjell dëmin dhe dobin ashtu sikur don ai, ai i cili mund të bëjë të lumtur, ai i cili mund të ndryshojë jetën tënde, ai i cili mund të ndryshojë të gjitha situatat që ti fillosh të menaxhosh çështjet me një përparësi të vërtetë dhe mbarësi dhe fat dhe mirësi të vërtetë, ai është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Gjithmonë të kemi parasysh, nëse ka një krijues, rregullues, sistemues, furnizues i urtë dhe i gjithdijshëm, i cili e ka bërë këtë botë në këtë lloj forme, me të mirat dhe të këqijat e veta, atëherë ashtu sikur solli të mirën, ashtu solli dhe të keqen, që do të thotë se neve nuk kemi se ku të drejtohemi tjetër, përveç se te ai i cili na krijoi, na rregulloi, na sistemoi dhe na furnizoi. Është më se normale që njeriu ja ka shkruajtur Allahu subhanahu wa taala që ky njeriu do të shërohet apo ky njeriu do të kalojë nga problemi, nga fatkeqësitë ndryshme dhe njeriu nuk e kupton këtë, por e lidh me shkuarjen e tij në vendet e shenjta. Shkuarjen e tij tek filan hoç, shkuarjen e tij tek filan xhami apo kishë duke menduar se xhamia apo kisha do të ruaj këtë njëri nga ato lloj fatkesisë, duke mos e kuptuar që ky edhe po mos shkon te Zoti ka shkruar që kjo fatkesi do të jetojë me njeriu, do të jetë me njeriu 9 ditë, 1 vit, 2 vjet, pastaj do të kaloj. Kjo sëmundje do të shkojë 5 ditë, 1 muaj, pastaj do të kaloj. Shkova apo jo, në hoxhallar të ndryshëm, në vende të shenjta, në kisha të ndryshme, te krijesa të Allahut subhanahu wa taala, ti do të gjesh shpëtimin se ta ka shkruar Zoti, jo se ta kanë marrë nga, jo se ta kanë ardhur nga njerëzit. Si pas fes islame nuk ka asnjë rast që e lejon zulumin. Ajo që kërkohet në çdo situatë është drejtësia, ndërsa Allahu kërkon prej nesh që drejtësinë ta zbatojmë në formën më të fuqishme. Kështu tha Hoxh Agim Bekiri në emisionin Thirrjet Hyjnore, ndërsa Hoxh Uthman Agolli tha se ai që është i udhëzuar në rrugën e Allahut është prej të nderuarve, ndërsa lumturia e tij do të jetë në këtë botë dhe në botën tjetër. Thotë Allahu subhanahu wa taala, bëhuni drejtuesit më të fuqishëm të drejtësisë, aplikuesit, zbatuesit më të mëdhenj të drejtësisë. Shuhada e lillah, dëshmitar të Allahut subhanahu wa taala për drejtësinë. Walau ala anfusikum, edhe në situata kur kjo do të jetë kundër jush, kundër vetë atij i cili do ta mbajë drejtësinë. Dhe me thënë, duhet të jemi të drejt në gjdo rrethan dhe në gjdo situat, edhe atëherë kur rezikohemi vetë ne të cilët do të dëshmojmë për du një qështje të caktuar me drejtësi. Drejtësia është peshorja që e mban eksistencën e tokës dhe qiellit. Ato janë kriju me drejtësi. Në fund të hutbes, çdo hatip, në fund të fjalimit të ditës së premte, çdo hatip lexon këtë ajet. Për shkak se përfshin, më thon, vlera shumë të çmuara për njerëzimin. Aty Allahu subhanahu wa taala thot, më thon ajeti 90 i surës Nahl, Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ja'idhukum la'allakum tadhakkarun. Që thot Allahu urdhron në drejtësi, bamirësi dhe respekt ndaj të afërmve. Dhe ndalon nga moraliteti, nga e keqja dhe shtypja e të tjerëve. Drejtësia kur gjykon mes njerëzve. Do thon edhe nëse është ndonjëri i cili pajton, për shembull, nuk është patjetër të kesh funksion të caktuar për të gjykuar mes dy njerëzve të cilët kanë rënë në hasmëri. Ka mundësi që, për shembull, dikush
të të zgjedhë për gjykatës mes dy njerëzve dhe në këtë rast ti e ke për obligim që të thuash si të drejtën dhe të vërtetën dhe të mos anosh për ndonjë interes të caktuar dhe të mos ndihmosh atë që është e drejtë. Drejtësia ndaj familjes duke plotësuar kushtet me të cilat më thënë obligohet njeriu ndaj familjes së tij, drejtësia ndaj fëmijëve për shembull. E pra Allahu subhanahu wa taala atij që ja ka dhënë këtë udhëzim e ka nderuar dhe padyshim përfundimi i tij është i lumtur në dynjë dhe në ahiret. Atë e pret mirësia Allahu subhanahu wa taala dhe bujaria e tij. Ndërsa atë që Allahu azza wa jalla ka lënë në humbje, sepse ai vetë dëshiroi, pra vetë robi e dëshiroi humbjen dhe nuk pranoi që të nënshtrohet sipas porosive të Allahut azza wa jall, vërtet ai është i humbur dhe askush nuk mund ta udhëzojë në rrugë të drejtë. E vetmja mënyrë udhëzimi dhe rrugë udhëzimi është vetëm rruga që ka përcaktuar Allahu azza wa jall. Askush nuk mund të udhëzohet në rrugën e drejtë nëse nuk merr diturinë e saktë, korrekte të Allahut subhanahu wa taala, të cilën ai ka zbritur nëpërmjet Kur'anit dhe traditës profetit sallallahu alaihi wasallam. Por edhe pas marrjes së kësaj diturie, edhe pas marrjes së këtij informacioni të plotë, të saktë, të sigurt, përsëri përballë robit qëndron një sfidë tjetër, e cila është të punuarit me këtë dije. Tre janë shenjat e munafikëve. Kur flet, gënjen. Kur premton, e thyen premtimin. Dhe kur i besohet diçka, të tradhton. Këto janë tre shenja që ka dhënë profeti sallallahu alejhi dhe sellem të nifakut në vepër. Pra, në vepra dhe në fjalë të munafikëve. Ndërsa në një transmetim tjetër thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem, kur polemizon, i kalon kufit. Pra nuk përmbahet, shpërthen. Dhe kjo është një shenjë tjetër e munafikëve. Ky është pra nifaku në vepër. Dhe cila jo domosdoshmërisht e nxjerr njeriu nga feja e Allahut subhanahu wa taala dhe bën mohues. Por është një lloj tjetër nifaku, hipokrizie, e cila është në i'tiqad, është në besim. Kjo lloj hipokrizie e nxjerr njeriu nga besimi. Dhe me këtë hipokrizi ai nuk është asla, nuk është në besim, pra nuk është besimtar, nuk është musliman. Thot Allahu subhanahu wa taala në surën An'am, ajeti 110-111. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Ne u rrotullojmë zemrat dhe vështrimet e tyre për besimin, pra u largojmë këtyre që nuk i japin impenjimin për të nënshtruar sipas porosive të Zotit. Pra u rrotullojmë zemrat dhe vështrimet e tyre për besimin, ashtu sikurse ata nuk besuan atë, nuk e besuan Kur'anin për herë të parë kur ju paraqit. Dhe i lëm ata të bredhin të hutuar në shfrenimin e tyre që të kalojnë kufit. Unë edhe rumë fitu gjani himja me hun. Pra i lëm ata, thotë Allahu subhanahu wa taala, të vazhdojnë. Dhe ata mendojnë të mirët se po ecin mirë, po profitojnë, po jetojnë një jetë me bollak. Nuk e kuptojnë të mirë se kjo është gradualitet drejt ndëshkimit. Në emisionin Ecim së bashku me Hoxhën Ekrem Avdiu të premten Brëma, kemi folur rreth përditshmërisë së pejgamberit alayhi salam. Hoxha tha se ky i dërguar ishte shumë modest. Siç tha Hoxha, Muhammed alayhi salam nuk brengosej as në rastet kur nuk kishte ushqim të mjaftueshëm në shtëpinë e tij. I dërguari sallallahu alayhi wasallam në të gjitha aspektet bante jetë e kam fjalën atë anën materiale dhe fizikë të jetës, bënd të jetë të i mase modeste. Mund themi modeste në një kuptim, ndoshta si përfaqësor, mirë pa jo nuk ishte as modeste, ishte më tepë, s'ka ishë mërisht modeste, edhe e thjeshtë. Për shembol, kishte jastëk i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem të mbushur me gjethe palmash. Kishte shtëpia e tij, nëse një njeri duke qëndruar në këmbë ngrinte dorën e prekte do të thotë atë pjesën e sipër me të dhomat, që do të thotë se nuk ishte shumë e lartë, por gjithashtu dhomat nuk ishin shumë të mëdha. Bante sikur se thashë jetë shumë modeste, edhe për modestinë e tushyrit të dërguarit sallallahu alejhi wasallam, po i përmendi një dy tre shembuj. Shembulli i parë është ajo që thot Aisha radhiyallahu ta'ala anha.
thotë kalonte një muaj, kalonte një hën dhe një hën dhe një hën, do më thonë tri herë ndrohi hëna, që këto e në spaku dy muaj, thotë e në shtëpin e të ndërguarit sallallahu alejhi dhe sellem nuk ndizej zjarë. Tash kur thuhet nuk ndizej zjarë, në mënyrë automatike vjen shprehje pyetja me çfarë ushqeshin ata njerëz? Nëse nuk gatuanin, nëse nuk zienin, nëse nuk pishnin bukë. Edhe tash ai që e dëgjon këtë thënie të Aishës, ja parashtron pyetjen, e me çfarë jetonit? Thotë jetoni me hurma dhe me ujë. Tash edhe hurmat edhe uji nuk është patjetër ti paramendojmë sikurse i kemi sot në kohën e sotme. Shkonte ndonjë paradite në shtëpi, gjithsesi ai dilte herët për ta falë namazin e sabahut. Pas sabahut rrinte me musliman, i dëgjonte brengat e tyre të lloj-llojshme deri në atë masa që nganjëherë i pyeste çfarë keni parë ëndër, a ka pa ndërkohë ndonjë ëndër që tua komentoj, rrinte për të dëgjuar pyetjet e tyre, shqetësimet e tyre, kontestet e tyre e kështu me radhë. Dhe kthehej ndonjë paradite në shtëpi. Sigurisht ishte i uritur dhe e pyeste bashkëshorten e vet, a ka ndonjë gjë për të ngrënë? Dhe përgjigja ishte negative, nuk ka asgjë për të ngrënë. Dhe ai i bekuar thonte, në rregull, do ta xheroj sot. Do thotë e kishte një ngushëllim ta quaj asisoj, që kishte gatishmëri, devotshmëri të asaj natyre, të atij niveli që ishte i gatshëm ta kaloj të përballej me urinë dhe ta kanalizonte atë në kanalin e devotshmërisë. Në drejtën e Islamit femra i gëzon të gjitha të drejtat e saj, madje ajo duhet i njeh dhe të kërkojë të drejtat që ka. Ky është Islami që sjell vetëm vlera të larta, kështu tha Hoxhë Sadat Rustemi të shtunën në emisionin Këndi i gruas. Këto obligime dhe të drejta apo pozitën që ka femra në Islam, në të gjitha këto ka urtësi dhe ka fenomene që praktikisht në mesin e tyre janë se njeriu është krijuar për të adhuruar Allahun. Kur femra filluar prej e vajzës, e pastaj si grua dhe bashkëshorte, e pastaj si nën dhe gjyshe, kupton se ajo është krijuar për të adhuruar Allahun. Instinktivisht kupton se aja lirohet prej prangave të adhurimit të njerëzve. Kështu pra Islami i kthen dinitetin femrës, e cila e kishte humbur dinitetin njerëzor në shoqëritë e kaluara me theks të veçantë nga e fundit që është shpjeguar në të kaluarën, pra prej shoqërisë arabe para ardhjes së Islamit që është e njohur si periudha e ignorancës, duke u keqë trajtuar pra femra në format të ndryshme, e aq më tepër duke ditur që në çdo moment i rrezikohej jeta femrës. Ndaj pra Islami fillimisht i siguron femrës të drejtën e jetës, i garanton se ajo do të jetojë në mënyrë dinitoze, do të jetojë në mënyrë të barabartë sikurse burri, do të jetojë e ndershme, fisnike e kështu me radhë. Të shumta janë citatet kuranore që flasin në lidhur me këtë çështje, siç thot Allahu në Kur'an, ja yuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar juve nga një burr dhe nga një grua. Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu. Dhe kështu prej atyre dyve kemi bë shoqëri të shumta, popuj të shumtë që të njihen mes vetë. Inna akramakum 'inda Allahi taqakum. Më fisniku, më i ndershmi, më i miri nga ju. Është fjala pra për dy gjinit, është ai cili është më i devotshëm. Pejgamberi sa pas tjera shta, gratë më të mira që janë në xhenet, i theksoj disa prej tyre me emra, tha është Khadijja, është Fatimja, Asia, gruaja e faraonit dhe Merjemja. Pra i citoj ato me emra që aludon se vërtet pra kanë pesh apo femra ka pesh në Islam. Për atë arsye dhe ashtu siç është përgëzuar burri me xhenet, përgëzohet pra edhe gruaja.
Me rastin e ditës së tokës që u shënua gjatë javës, në emisionin Zëri Arsyes kemi folur me zotri Daud Maloku nga Partia e Gjelbër e Kosovës. Ai shpreti pak naqur me gjendjen e ambientit në vendin tonë. Temperatura mesatare e globit, do në pullit e veriut, ekuatori, gjithashtu ishte e përmëtshme, e gjithmonë mesatarja e njëjtë 14.2 grad. Prej kësaj kohë se industrializimit të tekej, sot për shembull që se krahasojmë, jemi diku me koncentrimin e dioksidit karbonit në 500 ppm për metër kub dhe temperatura fatkeqësisht po kështu ka lëviz prej 14.2 gradin e 15 grad. Dhe çka do të thotë kjo? Dhe po shohim se ambientalistët, shkencëtarët janë alarmuar, sidomos në Këshilli i Kombëve të Bashkuara, i cili përmban 2500 shkencëtarë, të cilët e përcjellin vazhdimisht gjendjen e ndryshimit klimës, dhe një lloj ndryshimi klimatik ka ndodhur. Ne kemi edhe ne kontribuojmë, si më thon, në atë çështjen globale me emitimin e gazrave. Ne dimë se kemi termocentrale, atje storin që e pom, ka shumë halle. Mandej ka pas projekte tepër, si më thon, megalomane pej viteve 75-80, mandej edhe pas luftës që të ndërtuhet kapacitet edhe më të madh termoenergjetike në Kosovë. Ne si Parti e Gjelbërve, vazhdimisht me qenë se jemi në skenën politike mjaft gjatë, 23 vite, jemi mundue edhe agenda jonë, objektivi jonë kryesor ka qenë si të parandalojmë ndërtimin e termocentraleve të reja, dhe më onë të gjejmë një zgjidhje tjetër, jo me të parrym, po ka shumë mundësi. Gjithashtu kemi dështue, kanë dështue gjitha qeveritë dhe lokalet qendrore, bilim kanë dështu shumë, sepse përkundër asaj që bihen ligjet tona nuk janë të adaptuara, janë ligjet marrë nga prindimi, mirë për zbatueshmëria e tyre që alën, në veçanti kur fjala për ambientin gjithmonë pak këqyret me zgjishtave, si më thonë, hajtë se ambienti e pja lehen, bën ja të nderin, bën ja këto, letë po, ishin që ato. Kër flasin për këtë munges të kujdesit nda ambientit, a duhet hedhur gurin vetëm nga pushteti apo mungon në vetëdijesimi dhe të këshetarët në përgjithsi? Ambienti i takon gjdo vetëdijen e gjdo qytetari, natyresht. Pra ata e përdora fjallin lakmi. Dhe onaj që dhe më ndërtu diçka e shef në ora që a e din. Mirë, për nuk o pletësisht i bindu i vetëdijshëm për ata se sa dëmë, sa gjunah të dëmë banë, me ndërtu një objekt. E shikues të ndëruar, pas kësaj përmbledhje kemi arritur në fund të emisionit të sotëm Kolazhi Javor. Faleminderit që na ndoqët dhe selam aleikum.